Një fenomen tjetër sismik po ndodh, shkencëtarët bëjnë zbulimin e papritur. Studiuesit kanë zbuluar një tjetër fenomen sismik të panjohur më parë që e kanë quajtur stormquakes, tërmete të shkaktuara nga stuhit. Këto ngjarje janë impulsive të valve sismike të lindura nga energjia e madhe në stuhi masive. Sipas National Geographic bëhet fjalë për lëkundje të fundit të oqeanëve që provokohen nga stuhi shumë të forta që prekin zakonisht brigjet e kontinenteve. Sipas shkencëtarve, uraganet fuqishme mund të gjenerojnë valë sismike në dy shëmendetare, mjaftueshëm energjike sa të shkaktojnë një tërmet me intensitet deri në 3.5 të shkallës Richter.